Realisht, drejtësia për kancelarinë e gjithë ka përfunduar me 31 tetor dhe ju si aktiv si gazetar dhe si ekonomia online keni qenë mjaft aktiv edhe si të mos edhe në kirurgji keni kushtuar rëndësi shumë të madhe kirurgjisë torakale. Unë në këtë rast ju falenderoj shumë për kontributin që po jepni për ndërsimin e kancerit të gjirit. Në kuadrin e kampanjës së muajit tetor, ne kemi pasur disa aktivitete. Në fakt, kemi në nivel të Kosovës, kemi në disa komunat të Kosovës, gjithashtu edhe në për televizionin kemi marrë pjesë. Dhe atë që duhet ju them, është se në kirurgjin të rakalit janë realizuar numri më i madh operacioneve që janë realizuar për kancerin e gjirit, dhe aktivitetet kemi pasur edhe disa nga operacionet që ka qenë kursyse për ose mos e gjë komplete e kancerit të gjirit. Pra syse se në si klinik kemi pajisur me metoda pak më të reja që emocionin gjithë të tillë. Numri i deri tash krahasuar me periudhën e njëjtë të vitit kaluar, 2023-2024, numri si jetë është më i lartë se krahasimin e vitit e kaluar. Edhe kjo është shqetësuese për arsye se pamarsisht se popullata është në rënje, do të thonë në sipër numri ka cmuri ose edhe prekur me kancerin e gjirit, jo vetëm se nuk është në rënje, por prognozi ka një rritje prej dikon rreth 7 apo 8 pacientë më tepër se sa vitin e kaluar. Realisht në klinikën tonë janë realizuar 203 raste me kancer të gjirit, prej tyre janë 17 që është bërë kuadrantotomia ose është bërë vetëm 4 heqjes së gjirit. Karcinoma simplex, domethënë që është bërë domethënë është bërë mastotomia simplex, dhe gjithashtu kemi pasur edhe 141 raste me kancer të gjirit që janë ushtjek që është nështruar komplet të diseksionit aksilar dhe heqjet komplet të gjirit. Gjithashtu në klinikën tonë janë realizuar edhe biopsitë të gjirit që janë dikon rreth 105 raste me CNB ose me është quajtur me nëbërtham dhe gjithashtu kemi pas edhe dikon me anestezion të përgjithshëm gjithsej 90 raste në sallën e madhe që janë nështruar në sionit të përgjithshëm. Këto raste me biopsi të gjirit që i përmendëm më sipër janë me ose me corneal biopsy ishin 105 raste, por këto janë raste që i nështruan biopsisë me të është quajtur gjylpan gjysë automatike. Ky numër në rritje është trend këtë botën, domethënë nuk është anashkaluar as vendion Kosova, domethënë në Shqipëria. Por kjo ka prek edhe shtetësuese për këtë botë, në përni ka prek të gjitha vendet e botës. Po ajo ndoshta që është një rritje kaq më kjo rritje e të smurë me kancerit gjirit, ndoshta për shkak të zhvendjesimit i popullatës, edhe natyrisht edhe mënyra jetesës, ushqyeshmëria, banimi në zona urbane e tjera bën gjë të tillë që numri jetë më i madh se sa që ka qenë në vitet e kaluara. Shikoj, tash është mënyra jetesës që është ka ndryshuar, po normalisht edhe kjo që është tash tani më është vëdësia e vëdia popullatës shumë më lartë, edhe pa nuk hezitojnë të lërmojnë të mjeku, edhe normalisht të diagnostifikimi është shumë më i shpejtë. Në të kaluarën, siç e dimë edhe vetë, ne kemi jetojmë në Kosovë dhe kemi tu faktikisht në Kosovë dhe dimë se shumë gra nuk e lërmojnë të mjeku, e lërmojnë në fazat e vështira kur edhe ka qenë pa mund të bëhet një intervenim kirurgjik apo edhe një tretim onkologjik.